Kryeministri Zoran Zaev pritet të jap dorëheqje sot pasdite nga posti i kryetarit të LSDM-s. Dorëheqja e Zaevit vjen si përgjegjësi për humbjen e thellë në zgjedhjet lokale të tetorit. Në ora 17, Këshilli Qendror e më pas në orën 19, Këshilli Ekzekutiv i LSDM-s do të diskutojnë për dorëheqjen e parashtruar nga Zoran Zaev. Nëse konfirmohet dorëheqja, LSDM-ja do të shpallë zgjedhje të parakoshme brenda partijake për të zgjedhur lider të ri të partisë. Si pas statutit të LSDM-s, kryetari zgjidhet në zgjedhje të drejt për drejta, ndërsa të drejt vote ka në rrëth 100.000 antar të partis. Kryetari i ri LSDM-s do të jetë edhe mandatar për formimin e qeverisë të re, e cila do të ndryshoj pas daljes së Lëvizjes Besa nga qeveria, por edhe me hyrjen e mundshme të alternativës, për çka kam filluar tashmë bisedimet. Si trashëgimtari mundshëm i Zaevit në krye të partisë më së shumti përflitet zëvendësministri i financave Dimitar Kovacevski, i cili ishte pjesë e bisedimeve me alternativën krah kryeministrit Zaev. Alternativa nga ana tjetër do të mbajë sot pasdite mbledhjen e kryesisë qendrore për të diskutuar edhe bisedimeve me LSDM-n për hyrje në qeveri. Brenda alternativës mbizotrojnë dy qendrime të kundërta rreth ofertës së Zaevit për pjesëmarrje në pushtet. Një grup shtyn për hyrje në qeveri, ndërsa një grup tjetër beson se partia nuk duhet i bashkangjitet qeverisë aktuale. Megjithatë, vendimi përfundimtar do të merret në kryesinë qendrore me votim. Deri tani nuk është diskutuar konkretisht për ndarjen e ministrave dhe drejtorive, por për parimet e bashkëqeverisjes, si dhe për përvojën, problemet dhe obstruksionet nga e kaluara kur alternativa ishte pjesë e qeverisë Zaev në të njëjtën përbërje.